tani, veprime si këto dënoheshin maksimalisht me 10 ditë përjashtim të deputetit përkatës. Por kjo mas nuk ka frenuar ligjvënësit, të cilët, me mbarimin e dënimit, ktheheshin në kuvent me aksion edhe më të ashpër. Në këtë kushte, Partia Socialiste ka menduar të ndërhyjë, duke forcuar masat ndëshkuese dhe për të përjashtuar deputetët me 1 apo 2 muaj në varësi të veprës që kryejnë. Ky është propozimi për ndryshimin e rregullores së kuvendit. Nëse ky dokument miratohet, një deputet mund të përjashtohet 30 ditë nga kuvendi. Nëse dhunon një koleg, një ministër, një punonjës kuvendi apo një punonjës të gardës së Republikës. Ndëshkimi do të jetë me 1 muaj. Edhe për ata deputet që dëmtojnë pajisjet apo orendit, apo që i përsërisin këto veprime. Përjashtimi do të jetë më i rënd, me 2 muaj, për çdo ligjvënës që ndes tymuese, hedh kapsolla, boj, apo lënd të ngjashme. Masa përjashtuese 60 ditore edhe për deputetët të cilët kryejnë akte që janë edhe shkelje penale, siç mund të jetë zjarrvënia e qëllimshme. Deri më tani, rregulloria thotë se një deputet i ndëshkuar nuk lejohet të marrë pjesë në komisione dhe në seancën plenare. Opozitarët, në një ditë si kjo, pretenduan se mund të hyjnë gjithsesi në kuvend për të përdorur zyrat e tyre. Socialistët duan ta mbyllin dhe këtë boshllëk. Dhe në ndryshimet e propozuara thonë se një deputet i dënuar me përjashtim nuk mund të jetë në asnjë ambient kuvendit. Rregulloria e parlamentit do të miratohet me një procedurë të përshpejtuar dhe nëse nuk merr dakordsinë e opozitës, siç edhe pritet, do të përbëjë rastin e parë kur dokumenti i përbashkët i punës ndryshohet pa konsensus. Gjithmonë, nëse konsensusi nuk e certifikon një dakordsi e mundshme me grupin e Bashës, i cili nuk e ka bekuar sjelljen e grupimit Bardhi Berisha.